trajnuesi në goli të dytë. Nedim Bajrami, okay, pa. Super. Nedim, goli parë për kombëtaren, si ndihesh, si e përjetove? Jam shumë i lumtur që bëra golin e parë me kombëtaren dhe që ndo madha skuadrës, po më rëndësi është që i marrim 3 pikë sot, edhe mas tre ditë kena ndeshjen tjetër, duhet të jena gjithë gati. Direkt nga studio, në TV Klan, kemi Andi Lilin që po bën pyetje, po? Përshëndetje, sot në koment të vlerësova si dhe e meriton plotësisht si lojtari më i mirë i kësaj sfide. Ishte ti lojtari që lidhi linjat midis mesfushës dhe sulbit. Patjetër dhe ai gol ishte që shija mbitort, por ndeshja për mua ka qenë perfekte dhe të uroj që të kesh vazhdimësi në të ardhmen që të na dhurosh performanca të tilla. Dhe pse jo të synojmë atë Euro 2024. Andi Lila në fakt nuk bën pyetje, por të komplimenton edhe gjatë gjithë komentit, ka theksuar që ishe një nga lojtarë më të rëndësishëm të sfidës së sotme, për para dhe sa të shënoje golin për lidhjen e mes fushës me sulmin, të uron suksese dhe shumë vazhdimësi në karierën të ndë, me sa më shumë gola dhe paraqitje për kombëtaren. Faleminderit shumë. Atere, Vjollin, që fëse mundesh, mund të bëjë dhe pyetje, me Andin e komentuam, e pam në fundin e lojës, pothuajse si qendër sulmues, Cikalleshi spostuar Majtas, luante me Uzunin në qendër. Ishte një udhëzim i trajnerit Silvinho apo thjesht një rastësi që ndodhi aty për të shënuar një tjetër gol, si më sa duket. Në momentin e shënimit të golit ose pak para ti, të kanë parë si qendër sulmues, duke u Cikalleshi Majtas. Cikalleshi Majtas dhe më pas ishte më afër me Uzunin. Ai ishte një udhëzim i trajnerit Silvinho, po ashtu ishte rastësia dhe ndodhi më pas. Jo, i ndrumën e vetë në fusha dhe pastaj doli mirë, edhe se futbali kështu e ka, kur s'ken hapsirë duhet t'i gjejmë vetë në fushë hapsirat edhe më në fund doli mirë edhe i morim 3 pikë. Ka një dedikim për këtë gol? Një dedikim për këtë gol? Dedikim për këtë gol? Jam shumë i lumtur edhe ky gol ishte për gjithë tifozët kuqezi.